Me njëherë pas këti lajmit, të shumë ta kanë qënë reagimet nga opozita në Kosovë, nga faktor ndërkomtar, por dhe nga Serbia, unë dua të lidzoj shkurtimisht vetëm disa për tyre dhe regjia mund të më ndimoj me deklaratën e parë, është ajo e Departamentit Amerikan të shtetit. Departamenti Amerikan i shtetit shpesh ka vendosur të miratoj shitjet e huaja ushtarake për Ministrinë e Mbrojtjes së Kosovës për përdorimin e armëve nga forcat e sigurisë së Kosovës. Kjo mbështetet në politikën e jashtme dhe objektivat e sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke përmirësuar sigurinë e Kosovës dhe zhvillimin e aftësive të saj mbrojtëse të ndërveprueshme me NATO-n, pa ndryshuar ekuilibrin thelbësor ushtarak në rajon ose pa ndikuar në gatishmërinë mbrojtëse të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. SBA vazhdon të mbështesë Kosovën në transformimin transparent të forcës së sigurisë së Kosovës në një forcë shumë etnike për mbrojtje territoriale të ndërveprueshme me NATO-n që i nështrohet mbi qyrjes civile. Kjo pra ishte deklarata e Departamentit Amerikan të Shtetit. Ndërkohë, një reagim tjetër është ai, në mos gaboj duhet jetë e radhës reagimi i Ivica Dačić, kryetari i Partisë Socialiste të Serbisë. Serbia nuk ka ndërmend të bëjë luftë, por nëse Beogradi do ta synonte një gjë të tillë, Kosovën nuk do mund të ndimonin as 1 milion Javelin. Pra raketat që ka bler Kosova, që do blej Kosova nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, që janë 246 në fakt. Ndërkohë, ishte edhe një reagim tjetër i Ramush Haradinet, gjithsesi mund ta lexoj më vonë nëse regjia e ka. Okej. Po lexoj se si Kosova pas ka bërë kërkesë Shteteve të Bashkuara për të bler raketa antitank Javelin. Lajmi do të konsiderohej sukses, sikur të mos ishte i vonuar me vite. Për informimin e opinionit publik, qysh në vitin 2018, në planin 10 vjeçar të zhvillimit të ushtrisë të Kosovës, kanë qenë të dakorduara blerjet e sistemeve antitank, përfshirë edhe raketat Javelin dhe jo vetëm ato. Kjo qeveri sot nuk mund të krekoset pse pas ka bërë një kërkesë për blerje të këtij sistemi antitank, por duhet të jap llogari pse është vonuar kaq shumë. Duhet të jap përgjigje pse nuk ka përmbushur objektivat e dakorduara me planin e 10 vjeçar të furnizimit të ushtrisë së Kosovës me armatim të domosdoshëm, edhe pse i kanë tepruar 10 milion të para blera për blerje të armatimit dhe mjeteve të tjera logjistike për FSK-n. Ky ishte dhe reagimi i Ramush Haradinajt, kryetar i AAK-s. Ndërkohë, shohim pak çfarë janë këto raketat Javelin. Një informacion i përmbledhur ky. Sistemi hyri në shërbim në vitin 1996 dhe që atëherë është avancuar vazhdimisht. Sistem raketash taktik i lëvizshëm nga njeriu me rrezet të mesme veprimi. Siguron efekte precize të zjarrit të drejtpërdrejt për të mposhtur tanket kryesore dhe automjetet e blinduara. Drejtohet automatikisht drejt objektivit pas lëshimit, ku ushtarët mund të ripozicionohen me njëherë pas lëshimit dhe mund të angarkojnë për gjuajtjen e radhës. Raketa ka aftësi të arrijë shpejtësinë deri në 150 milje për sekond pas lëshimit. Nuk e di a vijon në informacioni dhe me disa detaje të tjera, apo kaq ishte. Pjesa tjetër, okay, një raket kushton rreth 180.000 dollar. 13 shtete në Europë janë të pajisura, të fundit janë Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria. Ushtria Amerikane ka prodhuar afro 38.000 raketa Javelin. Rreth 20-25.000 prej tyre janë përdorur në luftra, aksione dhe testime. Prodhuesit ndërkohë po dyfishojnë prodhimin aktual nga 2.100 copë në 3.960 copë në vit deri në vitin 2026. Okej, këto pra ishin një informacion i përmbledhur se çfarë janë raketat Javelin. Shohim pak një panoramë të përgjithshme tani se si po investojnë vendet e Ballkanit perëndimor për armatime dhe në uri. Kush po blen më shumë armatime dhe kush po investon më shumë në ushtri? Dhe janë të gjitha vendet, pra Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut, Bosnjë-Hercegovina, Shqipëria, Kroacia dhe Serbia. Unë po lexoj Shqipërinë fillimisht, e cila është me ngjyrën jeshile, është kjo grafika këtu. Pra, Shqipëria e ka nisur me 192.9 milion dollar në vitin 2018, më pas në 2019 ka investuar 217 milion dollar, në vitin 2020 210.4 milion dollar, në vitin 2021 ka investuar 228.8 milion dollar dhe në vitin 2022 296.6 milion dollar. Ndërkohë Kosova është kjo via blu këtu
dhe ka investuar në vitin 2018 67.5 milion dolar, në vitin 2019 71.9 milion dolar, në vitin 2020 84.7 milion dolar, në vitin 2021 79.6 milion dolar, dhe në vitin 2022 ka një rritje me 108 milion dolar. Ajo që ka është interesante është që Kosova dhe Malizi janë ato që kanë investuar më pak në armatime dhe në ushtri. Ndërko, interesante është Kroacia, që e ka nisur në vitin 2018 me 986.5 milion dolar dhe e ka përfunduar në vitin 2022, ka investuar pra 1 miliard e 321.2 milion dolar. 1 miliard e 321.2 milion dolar. Ndërko, çfarë bën Serbia? Serbia në vitin 2018 ka investuar, është kjo linja gri, që shikoni, në vitin 2018 ka investuar 819.2 milion dolar. Në vitin 2019 ka investuar 1 miliard e 282.4 milion dolar. Në vitin 2020 ka investuar 1 miliard e 216.2 milion dolar. Në vitin 2021 Serbia ka investuar 1 miliard e 270.8 milion dolar. Dhe në vitin 2022 Serbia ka investuar 1 miliard e 423.5 milion dolar. Pra Serbia mban vendin e parë në rajon për armatime dhe për investime në ushtri me 1 miliard e 423 milion dolar. Ndërkohë, ky është një informacion i përmbledhur që unë lexova.